O mirë se erdhe sot. Përshëndetje Adelina dhe sot. Thash për të rejat e fundit nga showbizë vendore ndërkombëtar, por ne do të nisim me diçka shumë speciale të cilin e kemi paralajmëruar dje, e që nga sot do të kemi promovimin e talentëve në fushën muzikore, të cilët nuk kanë ndonjë projekt muzikor, por thjesht kanë një zë të mrekullueshëm dhe janë të veçantë në çdo performancë që kanë. Po ashtu që e kemi përmendur dje dhe gjatë gjithë kohës, domethënë tash çdo tetë do ta kemi expressing, ku do të kemi të ftuar të talentuar, siç e përmendi që nuk kanë ndonjë klip ose projekt serioz në skenën e industrisë muzikore tek ne, por sot është epizodi i parë i gjithë expressingu dhe do të startoj me një talent shumë interesant. Bëhet fjalë për Spartën e cilën e kemi këtu. Sparta, hajde. Përshëndetje. Mirë se erdhe Spart. Përshëndetje. E kemi përmend qysh dje, faktikisht nuk të kemi zbulu se kush është pjesë e ekspresit sot. Je e para në këtë rubrik, qysh pëndi është të qenë pjesë e ekspresit? Po më vjen mirë që më kini iftu, edhe halo ma e privilegjume që jo me para tash në këtë emision. Është fillimi, a i ri është? Po, është në saksisht është epizodi i parë i ekspresingu që të da kemi gjithë të ejtë e ka një të talentuar, kështu që e startoj me ty, si që përmendëm edhe Madelinën, janë ata të ftuar që nuk kanë ndo një projekt serios ose diçka të tilë, ti dhim të këndosh, edhe kemi parë të adhe për mes rjetëve sociali, se vazhdimisht poston coverat ndryshem qoftë këngëtarve të këni edhe qoftë huaj, si do më thonë ekipa që pëdin me këndu edhe ekipa sa të frimzimin që me postu covera? Krejt influenca ose ndikime ka ardhë prej familjes edhe shëshnis, se realisht unë jam rritë me një familje që të në kuën të me thunë zoni muzikës është për cilë të nga zë dit, dhe ma ne kemi fillu të me thunë të ndëgju edhe të kënu faktikisht vetë bashkë me këngëtarën, dhe ma ne shëshnia të me thunë sport, dëshme me bëtë diçka, sport dëshme e kënu, edhe kom fillu të me thunë me bo kovera, pak me muzikë, më mirë pak ma shumë, e kësë me të në tarnën me bo dhe një profesion të amin, do më thonë më mirë veç me muzikë. Mendon se Sparta që është mënyra më e mirë për të promovuar për mes koverave krejt në fillim të karierës? Në fakt, po, në fillim të karierës, kur do më thonë veç startën me bo diçka, faktikisht për neve që jetojmë Kosovë, mëjna me thonë që është gati vetë mja mundësi për me mujtë me promovu pak vetën. Si startem është këgja i mirë me fillu me kovera. Qysh kanë qenë reagimet për gjithësesht që prej kohës kur ke fillu, veç me u realizu dëshirën fillimisht atyre që të njojnë më pasë dhe për publikun e gjerë? Në fillim, do me thonë, kër ja kom fillu me postu kovera në Instagram ose në Facebook, kanë thonë, a ma bënë mu që të kong, hajtë për mu bënë e së të kong, ma ne i kom fillu, do me thonë, me bo për ta për dëshirë atyne, e ma vonë, do më thonë për qefet mi, apë masi që veç njerëzve ka fillu, do më thonë një pëlqykja. Spart, e tek cili zhëndrë është më shumë vetën që i ki ma të lekta realizimin e coverave? Do më thonë cili është ajo rrymë që ma shumë ti të frëmëzën që ta kësha mujtë me bo cover? Realisht, që kam pëqenë mu, është rock music, do më thonë muzika rock, po ku e gjej vetën, do më thonë, është pop rock. Që ato e gjej vetën ma shumë, atë qka, do më thonë, më pëlqenë mu shumë edhe gati unë jam rritë të ndëgju që atë muzikë është muzika rock. Nërso, sa sheh mundësi promovime me muzikën rock në Kosovë, se faktikisht ka një ndryshim ko gjatë madhë, sa i përket zhëndreve muzikore të kënej, muzika rock si kur është lëmë pak anësh. Po, tash ka hi në modë komercializme, që është pedina, po ka edhe shumë artistat mirë, dhe më tonë që kam fillu me muzikë rock, edhe tash janë ku janë për shambull Elvan Skendera i ka fillu me muzikë rock, me gjithë se dhe më thonë është pak ma fështirë se u bo shumë komerciale zësë kjo. Sa është fështirë mu bo pjesë e skenës muzikore shqiptare? Unë për veti po pretendoj mu bo, dhe më thonë pjesë e skenës muzikore, po nuk jam shumë e sigur sa është e fështirë, veç po mendoj që me talentin edhe me punën e vazhdushmet, dhe më thonë disiplinën, i mbrinë, edhe mbrinë, se njerës fillojnë me doshtë, kur një njerë i punën shumë, me nëjë që edhe njerës fillojnë me doshtë punën e tina, edhe sidomës kur vje i frimzun për i seneve të mira. Dhe sa,
si qëndron me plane konkrete tash, ke fillu me kovera, kemi parë që ke tërheq një vëmendje kogjat madhe të njerëzve, kështu që cilat janë planet konkrete, shpejtin të shrojmë me ndonjë projekt ose diçka? Po, i kom jam tekst shkru se dhe me thonë, kom shkru kong, tash po presim tisa për ty në Marcus Run Studio edhe manej me më mirë edhe pak me videoklip edhe me lansu kongën kësmet, mars, prill, që kjo këmë kuën koha që... A, që nga afru këgja shumë. Sport është për mja dëshmu dhe me thonë gjithë shikuzve dhe ata që për ndjekin në Express zërin tëndë, që a kështë mujtë diçka të stilit a kapela këtu, pasis kemi ndo një instrument që kështë mujtë me pa më shumë pak vokalin tëndë, diçka shqip, ndështë a kështë mujtë me startu? Po. Masi që jam këgja fanë se është pa dedës, edhe ka nga që ajde me thonë e ka paracit vetën, që më ka përqy mu shumë, ka që e në ka nga ndërëj. Po? Kështë që po e kënaj dhe më thonë një pjesë të ka nga të ndërëj. Okej, tja u dëshmojmë gjithë atyve që kemi edhe një, dhe më thonë, startojme një talent si Sparta. Okej. O bo më në gjes, dita e mirë, mu që prej gjumit pe kam shtirë, pësës po vjen të i mu me mqu, me të bazit avër ke që jam su. E ku me dit, ashku jeti, e ku me ditin me në mki, atë kujtona ndojherë ty, a më mban mend me më pa në sy. Ndëroj, tapu dorën, për qafoj, unë me së mbyllur të ndëroj. Spart, falëndirit shumë, një zo fantastik, edhe si kur e diskutoj shumë fillem me shpandin kush mundet me qenë mjësafira jo në parë në këtë rubrik, pa diskutim kemi qenë dhëtë me një mendje, sepse ke një zo shumë të veçantë. E përmende ma herët që ka fillu muzika shumë të komercializohet edhe qysh dënë ti më mbijetu kësaj, sepse zakonisht jo kur filloni me live edhe kur filloni me muzikë të mirë fillt, e ke një pak probleme dhe adaptimin. Për mu, muzika është një dhuratë universale edhe është një mënyrë komunikimi, dhe me thonë një gjuhë e përbashkët për krejt. Edhe momentin që ti bënë diçka që një njerët ose shumë njerës dhe kam ju flajt në zemër, atëherë përmenej që kanë me fillu me ndëgju dhe kanë me fillu me doshtë. Tash, jo krejt kanë me doshtë, po me gjitha ato pjesa cila për një me vlerëson muzikën edhe donë muzikën, përmenej që tekstet cilat veç disa për tyne që i këmë gati kanë me qenë pjesën zamrat të tyne. Që është planifikohet pak a shumë me qenë projekti i parë? Dere sa qenë ka kaq ofër, po besoj plane konkrete ka. Projekti parë ka më konë Shqip, është një kongë që e kom shkrujt edhe është paka shumë gegnesht. Edhe dhe më thonë ka me qenë pjesa hyrë se ka me qenë gitare, ka me posë edhe pak violin. Dhe më thonë nuk është balad, po është një kongë e dashnis. Dhe më thonë që kjo është. Manej, për videoklip i kom disa plane, për cilat nuk përdu mi thonë këtu, se përdu më konë surpriz. Sparte e këndove kongën e ndëroj të shpat dedes, këtë kovere ki të postuar edhe në jetin të ndje, social Instagram. Po më të rëson, a ki marrë ndë njëre like ose komentë, ose ndë një lej reagimi prej këngëtarit në fjallë, kër i ki realizuar koverat e tyre? Përshamë në shpatit këtë rast, a i ka shku në vesh kovere i të shpatit? Po, i ka shku më vesh kovere shpatit edhe i ka pëlqy se kom pas rastin me po atë, dhe më thënë që mja dërgu kongën tam e ma nej me ma këthy një reply. Sa e në të rëndësishme këto që me vazhdu ti me kovera? Për shambull, kur ta vlerësën, dhe më thënë artisti original koverin tënde dhe vërzionin tënde, është mjaft një shtyse madhe që me realizu ti, jo ndështë ta veç prej artisti këngë tjera, por edhe prej tjerve. Në fakt është shumë shtyse madhe, se momentin që e favorizën dikon edhe e këndën që atë kongë, pëse të pëlqenë edhe ti, dhe më thonë, e ke bu me qafë tondin, atëherë edhe kur ta vlerësën punën qaj artist, është këgja big deal, këgja punë e madhe. Nëse nuk a boj edhe Era i Strefi është një prej artisteve që të pëlqenë shumë edhe që i din disa kongë prej të sena, kështë mujtë pak diçkat Eres, nëse s'ga boj e din njërën prej kongëve shumë mirë. Filimeve të Eres?
ma shumë jam fan se e muzikës të vjetër shqipe. Po. Kështu që ma me qeve kësha kënu një këngë të gjurmëve që është Era. Okej. Okay. Edhe pse Era, edhe Era, edhe pse Era, okej. Okay. Okej. Okay. Buzeshin tënde, zërin tënde, mua mi sjell Era, shikimin tënde, buzët e tua, mi shëndrit pranë vera, më ecë nga dale në përqel, si kur të shezanë, emrin tënde të gjojnë e erë, më duke të shoty. Na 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 na. Buzeshin tënde, zërin tënde, mua mi sjell Era. Spart, ki ndonjë ide saktësisht se çush ka me qenë videoklipi se tha që bashkëpunëtor të gjëra të tjera s'po don mi bë publik në herë, sepse po don me qenë surprizë, po e kit pak të një ide me që ka me qenë parafërsisht tha balad, edhe videoklipi. Është më shumë këngë që sjell pozitivitet, edhe sjell, domethënë, një lloj dashnie, një lloj ndjenje të mirë. Kështu që edhe klipi, domethënë, po besoj që ka më konë i thjesht, jo shumë i ngarkum, ka më konë në lidhe me natyren, dhe më thonë me... Ta man me erën që si ka ma herët, është një pjesë ku thëtë zoni i erës mua më thret. Kështë që ka më lidhë këgja shumë, dhe më thonë me natyren. Nështë ta përmendit që kjo kam i qenë, kjo këngë do tjetë në gjuhën Shqipe, e më lja me kuptu që kam i pasë edhe këngë në gjuhën Angleze. Kështë që cilat janë qëllime tua, Mendon me realizu projekte për depërtu edhe në tregu ndërkombëtar? Gjithsesi. Pasi edhe në duket mjaft shumë si kollaj e depërtueshme në tregu ndërkombëtar. Po, gjithsesi që kam e pas projekte, domethënë edhe në gjuhën angleze, se domethënë më flajnë kogja shumë edhe ato, po është pak ma vështirë. Megjithse prapë them, me punë, po besoj që krejt kanë mua rritë. Sparta, falënderit shumë që ishe pjesë e Ekspresit, knatësi e veçantë që realizum këtë intervjistë bashkë, edhe po të presim me projektin e parë muzikor, tamam projektin muzikor. Falënderit shumë, është knatësi e jamja që jam musafiri e parë juve, po besoj herën tjetër ka më punë me projekt. Të ndin për personal, kështu që të presim, padishim. Falënderit shumë. Faleminderit shumë. Tash fillojmë domethënë me disa lajme nga showbizi ndërkombëtar, ku startojmë me ngjarjet më të fundit sa i përket artistes amerikane Taylor Swift, se çfarë bëhet fjalë ndjekim në materialin e vazhdim. E shohim bashkë. E kemi. Edhe shikuesit po e dëgjojnë regjin. E kemi disa prej këngëtarëve që nuk janë shumë aktiv sa i përket skenës të industrisë muzikore tek ne, që Amire ka përgatitur një story sa i përket se cilët janë këngëtarë që nuk janë aktiv, se mund t'i shohim se kush i mungon skenës. E shohim bashkë të material.